Drejtuesit e ndërmarrje suisel s'kanalizimeve shkodër besojnë se me masaj që kanë marrë furnizimi me ujtë pishëm në pika turistike këtë sezon do të jetë shumë e mirë se vitin e kaluar. Drejtori Mark Molla tha se kjo ndërmarrje ka kaluar në gati shmëri për t'ju përgjigjur sa më mirë kërkesave për ujtë pishëm në gjithë teritorin e bëshkis shkodër. Qërëshor është detyrimi dy fishë se nërmarrja jonë për vetë për jullën e të sezoni turistik edhe të nëzetit që vinë qërëshorë kore gusht, kalonë edhe nga dishmëri për të shërby edhe për të gjendë sa më afer qytetarëvet. Por, sezoni turistik kërësisht të zonës Velipojës, zonës Zoga i Shirogë dhe zonës Thethit. Këto tre zona mullohen me shërbim nga ujselës kanalizime. Në veçanti për Velipojën, Shirokën dhe Thethin, tre pikat kryesore turistike të bëshkis Shkoder, Molla thotë se do të ketë një përqëndrim të veçant të puna nga specialistë të kse ndërmarje gjatë të gjithë sezonit veror. Ne do të punoj me gjithë kapacitetet e mundësit dhe gjithë mund do të arim duke përmirësuar duke zgjatë orarët, por edhe të të ujtë. Besoj që nuk do të anin mungesën e ujtë. Por, kras furnizimit me ujtë pishëm, Si pas drejtuesve të ndërmari, Suicels kanalizimeve shkoder dhët i tregojt vëmëndje në këto zona edhe disiplinimit të uirave të zeza, si dhe desinfektimi të vatrave problematika.